Kryetari i Bashkisë së Durrësit, Vangjush Dako, ka përuruar disa rrugë dhe hapësira publike të reja në lagjin numër 18 të Durrësit. Kjo lagje ka qenë një ndër lagjet më problematike të qytetit, ndërsa sot është kthyer në një nga lagjet me hapësira publike dhe gjelbërim, si dhe rrugë të asfaltuara, kanalizime dhe trotuare. Kryebashkiaku Dako ka përuruar rrugët Jetë e Re dhe Bashkim Taka, si dhe kuartalet përreth. Fal punës tonë të Bashkisë Durrësit, së bashku me ju, kemi arritur ta transformojmë këtë lagje, ta bëjmë një nga lagjet më të jetueshme të qytetit Durrësit. E them këtë sepse këtu kemi të bëjmë me një urbanizim në një mënyrë të shkëlqyer dhe fal ndërhyrjes tonë për prishjen e disa objekteve të cilët ishin brenda lulishteve apo bloqeve të pallateve, sot kemi një situatë plotësisht tjetër. Në takimin me banorët e pallateve para fabrikat, Dako tha se në këtë lagje kemi aplikuar edhe për një projekt tjetër me fondet e Bashkimit Evropian, ku synimi është veshje me polisterol apo si quhet ndryshe me kapot e të gjitha pallateve të parafabrikateve me qëllim kursimin në mënyrë të ndjeshme të energjisë elektrike. Rruga Bashkim Taka dhe rruga Jetë e Re janë rikonstruktuar me një fond prej 54 milion lekësh, në një gjatësi rreth 2.1 kilometra dhe me sipërfaqe të asfaltuar prej 11.420 metra shkatror.